jemi në studio këtë radhë në rubrikën Opinion. Me ne në studio është Klajda Gjosha, ish deputet e Lëvizjes Socialiste për Integrimin. Në zërë Gjosha, përshëndetje, mirëserdhë. Mirëserdhë, faleminderit për ftesën. Do të flasim natyrisht për zhvillimet e ditës së sotme, që janë një pjesë e një radhe ngjarjesh në fakt, po ne kemi qenë sërish sot në një seancë parlamenti me një pjesë të deputetëve brenda sallës që vazhdon në një seancë normale dhe me opozitën jashtë sallës, e cila mbante fjalime, shtyeve policinë dhe premtonte që nuk do të lejonte asnjë ditë të qetë për shumicën që zhvillonte punimet brenda. Sa ko mund zgjas një situatë të tillë? Është një situatë paradoksale, që thënë të vërtetën, nuk është normale për të gjithë ne, sepse opozita reale dhe pjesa më e madhe e qytetarëve shqiptar janë jashtë atij kuvendi, ndjehen të papërfaqësuar, ndjehen sot pa një qeveri legjitime, pa njerëz të cilët mund të punojnë për qytetarët apo të zgjidhin problemet dhe çështjet thelbësore të qytetarëve. Kemi dhe një parlament i cili në një mënyrë klandestine funksionon në mënyrë të çuditshme, ku ke deputet të cilët vinë që në orët e para të mëngjesit për të hyrë fshehur azi në kuvendin e Shqipërisë, apo për të dalë fshehur azi nga ai institucion. Ke debate... Që të bërë, s'mund të përballen me turmën fizikisht? Askush nuk duhet të kuptoni që asnjë nga qytetarët nuk ka për qëllim apo për synim të konfrontohet me asnjë nga deputetët brenda kuvendit të Shqipërisë, as të vetëm institucionin. Nuk është qëllimi i opozitës ky. T'jeni të bindur, sepse po t'ishte një qëllim në vetvete, ka aq shumë qytetar jashtë atij institucioni sa do të kishin mundur të kalonin përtej kordonit policisë për 5 minuta. Pra nuk do të duhej shumë për të thyer kordonin e policisë me forcën, ju e dinë shumë mirë se çfarë mund të bëjmë masa, dhe megjithatë ajo sërish është jashtëzakonisht shumë e kontrolluar dhe ajo çka shikohet aty është shumë simbolike. Simbolike për të thënë që me të vërtet ka një revolt qytetare, por jo një revolt as me policinë e shtetit, nuk është revolt me ta. Ma di është për të ardhur keq që janë krijuar konfrontime të tilla me policinë, të cilat shpesh e marrin dhe urdrat gabuar për të ndeshur apo për të provokuar një problematik me qytetarët cilët ndodhen në protesta. Kemi paradoksin tjetër ku qeveria debaton me vetveten apo majoranca debaton me vetveten brenda kuvendit të Shqipërisë. Ty thënë të vërtetën, për mua debati sot lesha i Gjafaj është një çudi e madhe. Është i disati debat në radhë brenda majorancës. Është turp i madh. E dini pse? Sepse debatet brenda shtëpisë le të ndodhin. Brenda Partisë Socialiste ata mund të zhvillojnë çfarë do lloj debati, çfarë do lloj inati, pakënaqësie që kanë me njëri tjetrin, por ta shfaqësh atë në qeverisje, do të thotë që ti godet një sër qytetarësh që kanë besuar dikur te ty. Do të thotë që ti nuk ke një program, do të thotë që ti nuk ke një vazhdimsi në qeverisjen tënde. Dhe ky është problemi më i madh që shfaqet sot edhe brenda atij kuvendi. Po të shohim, janë larguar disa ministra dhe ministrat e rinj që i kanë zëvendësuar. Aktet e para që kanë ndërmarrë kanë qenë pikërisht kundra apo në goditje të drejtë për drejtë të ish ministrave. Dhe që janë po ministra socialist. Nuk kanë se kanë të bëjnë me një forcë tjetër. Pra debati i brendshëm i Partisë Socialiste tashmë po shfaqet haptas edhe në atë parlament. Dhe për te i kësaj, kuptohet që kemi edhe këto mandatet e reja. Unë e thashë sot pak në fjallën time, edhe përballë qytetarëve në protest, ku problemi më i madh me mandatet e reja qëndron pikërisht te fakti se shumë prej tyre fshihen pas integrimit evropian të Shqipërisë. Pra duke përdorur procesin e integrimit si një arsye apo një pretekst për të marrë atë mandat. Ndërkohë që integrimi i vendit nuk vjen nga mandatet e një individi apo një njeriu tjetër. Vjen nga një aspirat, nga një histori, nga një tradit, nga një kultur, mentalitet, nga shteti së drejtës, nga institucionet, nga serioziteti që ka shtetin vetvete për ta merituar apo jo një proces të tillë që është një proces blerash dhe është një proces që na mëson të gjithë ne për mënyrën se si duhet qeverisur vendi.
Dhe kjo nuk duhet pranuar nga askush nga ata deputetët e rinj. Se po që e për të folur këtu për procesin e integrimit evropian, besoj që ka një sër individë që mund të flasin shumë herë më shumë, edhe teknikisht se çfarë duhet bërë dhe se çfarë i mungon sot vendit. Pra gjitha që shohim është një show shumë i madh, i cili duhet të marrë fund. Dhe mënyra e vetme për të marrë fund është të shpërbëj atë parlament që sot është i legjitim, ti drejtohet qytetarëve dhe votës tyre të lirë nëpërmjet zgjedhjeve të lira dhe ndershme, kushteve minimumit standardeve demokratike që duhet ketë Shqipëria për të shkuar drejt zgjedhjeve, ku gjithsecili nga ne të ketë mundësinë të garojë i lirë me një program, por edhe me dinjitet në fund fundit, pa kriminal pas, pa pasur nevojën për të pasur pushtet nga pas dhe institucionet cilat të të mbrojnë krahët, kur ti shke ligjin, pa pasur oligark, pasteje, është shumë e rëndësishme që ne të shkojmë drejt një demokracie të munguar. Është një rrugë gjatë dhe si do të vazhdoj ky aksion opozitar? Do të ketë protestat të tjera? Dihet që është një rrugë gjatë dhe nuk është e thjeshtë, sepse ne kemi të bëjmë me një individ për balë nesh i cili nuk ka vetëm arogancën, por ka edhe një mentalitet ku nuk ekziston fare mundësia e bërjes gati për para qytetarëve të tu, për të lënë zyrën, për t'ju përgjigjur kërkesave të tyre, pra kemi të bëjmë me një njeri i cili është totalisht kundra koncepteve demokratike që i nje bota. Me gjitha të, unë mendoj se shumë shpejt Zoti Rama i ndodhur përballë presionit qytetar, po përballë edhe precedentve që po ndodhin në rajon. Mos harojmë që vetëm pak ditë më parë kemi pasur presidentin Vučić, i cili realisht pranoi kërkesën e qytetarëve tyre për të shkuar në zgjedhje të parakoshme. Pra Serbia ka tashmë modelin e zgjedhjeve të parakoshme, që do të thotë se një president i tillë në rajon realisht do të shkojë në një efekt zinxhir. Dhe unë besoj që edhe Zoti Rama do të jetë detyruar shumë shpejt të pranoj zgjedhjet e parakoshme për ta çliruar vendin nga ky ngërsht dhe ka ky tension. Në fakt ai e përmendi këtë fenomen për herë të parë gjatë asamblesë. Por ju a mendoni se vërtet nëse ju fitoni, flas si opozit Bashkën Partinë Demokratike, opozita, nëse fiton një bashki më shumë mund të shkojnë në zgjedhjet parakoshme? Sot nuk ka asnjë lloj diskutimi për të shkuar në zgjedhjet lokale. Kjo është e padiskutueshme. Kërkesa jon është dhe ka qenë e drejtë për drejtë për Zotin Rama dhe për mazhorancën për të pasur zgjedhje të parakoshme. Zgjedhje të cilat duhet të japin fund fenomenit që ndodhi në 2017-ën, atë që ka vërtetoi zëri i Amerikës, atë që ka vërtetoi prokuroria shqiptare, disa prokurorë të cilët patë guximin në fakt të kryenin disa përgjime jo për të zbuluar në fakt zyrtar të lartë të qeverisë shqiptare, po për të ndjekur krimin organizuar dhe aktivitetin e tyre dhe aty u zbulua që realisht krimi ishte edhe brenda qeverisë dhe në mbështetje të plotë të votës. Pra do të shkojmë drejt saj. Duhet zhbër 2017-a, duhet vendosur një standard i ri në zgjedhjet në Shqipëri dhe duhet marr fund. Shqipëria minimumi duhet kryej zgjedhje si Kosova. Ne as si Kosova nuk i kemi zgjedhje sot. Dhe Kosova është një shtet shumë herë më i ri sa po krijuar që ende vazhdon të ketë probleme, me ngritjen e institucioneve të saj, me funksionimin si shtet, me njohjen si shtet dhe sërish ka zgjedhje shumë herë më të lira, më të ndershme se sa që kemi ne në Shqipëri. Nuk mund të lejohet më. Ndaj dhe duhet rikthyer një herë standardi dhe duhen ribër zgjedhjet parlamentare dhe më pas jemi të gatshëm të diskutojmë për të gjitha zgjedhjet e mëtejshme, ato lokale apo në vazhdimsi. Flasim pak për situatën në rajon, me që ju e përmendët, me që edhe politikanët kanë nisur ta përmendin këto ditë, zonja Kryemadhi, ditë zoti Balla sot në parlament dhe me që media, me të thënë drejtën, nuk e ka trajtuar me rëndësinë që meriton, sepse ne e kemi këtë zakon, nuk e di që ku na ka mbetur, që secili vend ballkanesh e veten si katundi i izoluar nga tjetri. Mirë po ndodhin ngjarje që janë të lidhura me njëra tjetrën. Tani ka njerëz që thonë që në Ballkan kur ka koincidenca, duhet të jesh i vëmendshëm pse po ndodhin këto koincidenca. Në 13 prill dhe nuk e dim nëse do ketë zgjedhje parakoshme në Serbi. Kryeministra Ana Brnabić tha që unë
nuk thyen përpara, nuk marr ultimatume nga huliganët edhe nga njerëzit që i bëjnë kërkesat në këtë mënyrë. Serbia është demokraci. Zoti Vučić tha që shumica e kryesisë partisë së tij mendonte që mund të shkojnë zgjedhje parakoshme, nuk e kemi vendosur akoma, duket se aty ka përplasje në leadership. Nuk dihet çfarë do ndodhi në Malzi, po kemi opozitën dhe shoqërinë civile në rrugë çdo çtun në Malzi, çdo çtun në Serbi, edhe jo çdo çtun, po çtunave në Tiranë. Alternohet me tentën. Kemi 13 prillin që opozita do të protestojë, do bëjë protestë madhe në Tiranë. Në 13 prill ka dhënë ultimatum opozita serbe që do bëjë protestë madhe në Beograd dhe do të japë dorëheqjen presidenti, kryeministri dhe kryetari kuvendit. Dhe vazhdon Malzi. Tani unë e di që është shumë e lehtësuar që këtë e bëjnë rusët, rusët u tha që e bëjnë edhe protestat e jilek verdhëve në Paris, është një teori kjo që qëndron, por nuk dua të përqendrohem te kjo. Çfarë ka të ngjashme, se është dhe kjo tjetra që këtu ka disa gjëra objektive, më falni që po zgjatem. Kemi tre vende të Ballkanit Perëndimor, të drejtuar nga tre lider shumë të fortë politikisht. Të tre, Djukanovic, Vučić dhe Rama. Janë të tre lider të preferuar nga Brukseli. Janë të tre lider që akuzohen për autokraci nga opozitat e tyre dhe i kanë opozitat të tre liderat në shesh. Çfarë ndodh? Pse jemi në këtë moment ne tani? Sepse shoqëritë tona fatkesisht ende vazhdojnë të prodhojnë lidera autokrat. Lidera që mendojnë vetëm për karriken e tyre, për zyrat e tyre dhe jo për qytetarët dhe për problematikat me cilat ato ndeshen çdo ditë. Kjo vjen si pasojë e kulturës son, e historisë son, është e vështirë të ndryshoj mentaliteti edhe në zgjedhjen e liderëve, sepse demokracia në radhë parë duhet filloj brenda partive politike, në mënyrën se si ata zgjidhen, se si trajtojnë antarësinë e partisë dhe mënyrën se si funksionon çdo parti politike së brendshmi. Dhe fatkeqësisht ne kemi arritur të prodhojmë lidera të tillë ku këdo që ata kanë rreth vetes, vazhdon të bëj fresk nga mëngjesi deri në darkë dhe këta lidera humbasin realitetin. Pra qëndrojnë diku lart, pa ditur se çfarë ndodh realisht me qytetarët e tyre dhe çfarë shkon keq me vendin e tyre, apo në një keq qeverisje më të gjerë ku ata e çojnë pastaj vendin. Problemi tjetër është mos funksionimi i Komisionit Evropian. Dhe unë e them këtë me bindje të plotë, sepse kam qenë pjesë e një ministrie ku puna ime e përditshme ka qenë me Komisionin Evropian. Është për të ardhur keq dhe është fatkeqësi që Komisioni pa dashur ka humbur përgjegjësinë kryesore që ka për të punuar teknikisht me liderat e çdo vendi, me institucionet e çdo vendi që aspiron të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, të kontrolloj apo të monitoroj në mënyrë të vazhdueshme kushtet dhe kriteret që vendosen. Po nga vetë komisioni është teknik. Komisioni nuk mund të jetë politik. Është kthyer në politikë pra, Komisioni Evropian. Fatkeqësisht në vitet e fundit ne kemi parë një komision politik që ka humbur pra pikërisht atë detyrë kryesore për të cilën është zgjedhur dhe paguhet nga taksa paguesit evropian dhe nga vendet anëtare. Kjo duhet të ndryshojë. Dhe unë uroj shumë që edhe me zgjedhjet e reja brenda Bashkimit Evropian, me institucionet e reja që do të zgjidhen, përfaqësuesit e rinj, edhe brenda Komisionit të ndryshoj qasja. Unë e kam përmendur në studion tuaj, vërtet ne kemi nevojë për stabilitet. Por stabilitetet në vendi, në vendet ku nuk funksionon demokracia, ku nuk ka institucione funksionale, ku nuk ka shtet të së drejtës, është e pamundur të funksionojë. Sepse nëse ne kemi një problem ligjor, duhet i drejtohemi dyerve të drejtësisë. Në këtë vend, drejtësia nuk ekziston, është thuajse e falimentuar, është thuajse kolaps, pa një gjykatë kushtetuese, pa një gjykatë të lartë, shumë shpejt pa një gjykatë apeli. Qytetarët tanë kanë të pamundur të drejtohen edhe gjykatës europiane drejtave të njerëzit. Domethënë ka mbi 30.000 çështje që qëndrojnë sot të hapura dhe ende të pa përfunduara në dyert e gjysorit. Pra, nëse ne nuk përfundojmë një reformim të brendshëm, i cili vendos disa standarde minimumi të demokracisë dhe të respektit ndaj qytetarit, është e pamundur të kesh stabilitet. Të pastaj kuptohet që kur kemi dhe individ që drejtojnë shtetin, të cilët duan që të gjitha hallkat e pushtetit të kenë në dorën e tyre,
kjo pastaj është e pamundur dhe të çlirosh vetë sistemin dhe të vazhdosh përpara. Duke të tjerë shkurt ndjesë senata, po vetëm me zonën Gjosha është nga të paktat që mund ta trajtojmë regionalisht këtë çështje. Fakti që Evropa po vendoset tani, ka vendosur deri tani stabilitetin para demokracisë, le të themi kështu, siç thot opozita, dhe ka zgjedhur lidera me të cilat i ka caktuar si interlokutor stabël, me të cilët mund të merret vesh. Fakti që kemi tre vende të rajonit, që janë të tre në një rrezik destabiliteti, ndoshta jo deri në atik, po në vlim e sipër, mund bëj që edhe Evropa të ndryshojë mendim dhe të ketë një mendim të dytë. Unë besoj që ato që kërkon nga Ballkani Perëndimor. Besoj që ka filluar të ndryshojë. Ka filluar të ndryshojë pikërisht nga mediat e tyre. Mos presim që birokracia të reagojë para. Mediat europiane realisht kanë pasur një reagim shumë të fortë ndaj asaj që ka ndodhur në Shqipëri, ndaj asaj që ka ndodhur në rajon, në gjithë këto vende të Ballkanit. Dhe është pikërisht media më pas që të rreq vëmendjen me një seriozitet dhe me sinqeritet të plot, sepse janë shumë herë dhe me të besueshëm se sa kur flasin vetë politikanët e secilit prej këtyre vendeve, kanë treguar një realitet të mirëfill se çfarë ndodh së brendshmi në Shqipëri, në Serbi, në Malë të Zi e kështu me radhë, në të gjitha vendet e tjera ku ka një problematik të ngjashme. Megjithatë, vendet anëtare sërish erri theksoj janë shumë herë më serioze kur diskutohet me ta për çështjet e demokracisë dhe për çështjet e stabilitetit, dhe janë shumë herë më skeptik edhe kur ata vendosin. Po ta shohim, komisioni është gjithmonë pozitiv në rekomandimet që bën për vendet aspirante. Mm-hmm. Dhe tregohet shumë herë më, le të themi, më i lehtë apo më pozitiv, me një qasje më pozitive ndaj gjithë vendeve tona. Këshilli është shumë herë më i rreptë dhe i merr kriteret duke i analizuar një nga një, madje duke detyruar komisionin të paraqesë edhe raportet posaçme për çështje të caktuara. Për Shqipërinë, për shembull, këtë radhë ai ka kërkuar një raport veçmas të posaçëm vetëm për çështjen e azil kërkuesit. Është një çështje ngritur nga Franca. Besoj ju e keni ndjekur edhe dije në kërkesën e ministrit të brendshëm francez për dobimin e të gjithë atyre shqiptarëve të cilët kërkojnë të lënë kufirin dhe të drejtohen në Francës për emigracion të palishëm. Pra, ka me të vërtet disa kushte jashtëzakonisht shumë të rrepta kur përballesh me vendet anëtare. Dhe unë besoj që edhe qasja që ato kanë me vetë liderat e Ballkanit është ndryshe nga vetë komisioni. Komisioni shpeshherë i leverdis, le të themi, të ketë një qeveri stabël, të ketë lidera stabël, me cilët kryon një urë komunikimi dhe ka më të thjesht pastaj të komunikoj drejt për drejt me ta për të zgjidhur çështjet dhe në rrugë më të shkurtër, pa shkuar dhe pa bërë atë koordinimin e institucioneve, i cili ky është rrjeti në fakt që duhet funksionoj për të shkuar deri tek lideri. Këtë nuk e kemi sot dhe nuk e kemi parë nga Komisioni i Fundit Evropian. Po, edhe regjë, lutem vetëm shumë shkurt sepse po na kërkojnë ta mbyllim edhe një pyetje të fundit. Ka dhe i dallim tjetër mes tre vendeve të rajonit. Opozita serbe dhe opozita malazeze gjeti shoqërinë civile në shesh duke protestuar, e cila i kërkoi atyre që të nënshkruanin një pakt politik me popullin. Pakti për të ardhmen u quajt në Serbi, dhe është nënshkruar tani këto ditë vonë. Pritet të shtunën në Malzi që opozita të nënshkruaj atë që do quhet pakti me njerëzit ose pakti me popullin. Opozita shqiptare e gjeti bosh rrugën. Në fakt e kishte plot në dhjetor, po për arsyet e saj vendosi që ta zbraste. Ky është konkluzion personal. Ne dëgjojmë më pas herë zotin Basha të flasë për i pakt me popullin, por është komplet e paqartë se çfarë pakti është ky dhe çfarë konkrecie ka këtu. A mund të hapet opozita ndaj pjesës tjetër të opinionit publik që pret ndryshime serioze në thelbin e demokracisë në vend? Para ka një ndryshim mes vendeve tona. Serbia dhe Malizi sot negociojnë me Bashkimin Evropian, që do të thotë që janë disa hapa përpara nesh edhe në përmbushjen e kushteve dhe në kriteret edhe në kapitujt, që do të thotë që dhe vetë shoqërinë civile e kanë shumë herë më të emancipuar. E kanë më të forcuar brënda vetes, pra si një aktor shoqëror që luan një rol të rëndësishëm edhe në rolin që ata duhet kenë si watchdog ndaj qeverisë, në ruajtjen që i bëhet çdo hapi që ndërmer qeveria, çdo vendimi të tyre. Në Shqipëri ne ende nuk kemi arritur në këtë pikë. Dhe shpesh herë ka dyshime të mëdha nëse realisht ekziston
një shoqëri civile funksionale, një shoqëri civile e pavarur, apo jo? Ende jemi në ato hapa ku investohet. I kishim studentët në shesh. Ende, pa tjetër. Derisa vendosëm të jeshim që atje. Nëse do të flasim për shoqëri civile të strukturuar, atëre unë mendoj që këtu kemi disa pikë pyetje për të vendosur dhe kemi një rrugë shumë herë më të gjatë për para për të bërë, për të cilësuar shoqërinë civile shqiptare të pavarur nga politika. Këtu duhet arrim ne. Dhe sot fatkesisht nuk e kemi. Përsa i përket studentëve, unë mendoj që ata ishin mësimi më i mirë. Jo vetëm për qeverinë, se nuk besoj se qeveria ka marrë ndonjë lloj mësimi. Vazhdon ende ti mashtroja ata me disa pakte që jo vetëm nuk funksionojnë, por nuk i ka plotësuar asnjë kusht deri në këto momente. Mendoj që ishin një mësim i mirë për të na treguar mënyrën se si protestohet, mënyrën se si kërkohet, se çfarë do të arrish me një protest të caktuar dhe do të shkohet aty. Fakti që opozita proteston kërkon të sensibilizoj të gjithë të aktor të shoqërisë që sot mund t'jenë të shpërndarë, por që ajo do t'i mbledh në një kaos të vetme. Jo për të përfituar nga ta, jo për votën e tyre, për kundrazi, për të sensibilizuar dhe për të ardhur në një ndryshim të madh të sistemit në Shqipëri. Dhe ne i kërkojmë edhe studentët, ne kërkojmë dhe protestuesit atij që dalin për pronën e tyre, ne kërkojmë edhe të papunët, ne kërkojmë dhe ata fermierët që derdhin qumshin në rrugë, edhe pensionistët, të gjithë shtresat shoqërore që realisht vuajn nga sistemi sot në këtë vend. Faleminderit. Faleminderit, ishte kjo. Faleminderit në studio. Shkojmë në një hapësirë publicitare. Leon Sport News me Angie Bibon, shikim këngë.